Kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin e bujqësisë Edmond Panariti ka vazhduar takimet në qytetin e Korçës, duke diskutuar për investimet në bujqësi. Rama ka firmosur kontrata për investuesit dhe biznesmenët, të cilët kanë përfituar nga skemat e mbështetjes financiare në bujqësi dhe blegtori. Kreu Maxhorancës inkurajoi që të fokusohen në realizimin e sa më shumë projekteve, si mënyra e duhur për të siguruar mbështetje financiare dhe sukses në këtë rrugë të re të bashkëpunimit ndërmjet investuesve dhe qeverisë. Fokusohemi tek shëmbujt e suksesit për t'i bërë edhe më të sukseshëm duke rritur vëndet e punës, duke rritur prodhimin, duke shtuar zinxhirin e vlerës dhe në fund duke rritur edhe eksportet. Dhe faktikisht këtë ne do të bëjmë. Do të orientojmë financimet drejt reanalizimit për të nëzitur dhe mbështetur reanalizimin dhe për të nëzitur dhe mbështetur rajonet dhe fermeret në çdo rajon që të fokusohen të ato kultura që janë më të përshtatshme. Firmosja kontratave është kryer në pemishtën e një biznesmeni i cili është kthyer fshatit duke përfituar në këtë mënyrë më shumë të ardhura nga biznesi.